Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ona ma të mirat e botës, ta kom mësu emnin. O, ma në fund, po jam tu u çudit që ma ke mësu emrin. Prishtin Alia i Bregu Diellit, a? O, Gjogji, faleminderit. A kemi Prishtin Ali në Bregu Diellit? Po, po qysh ja, mara pa ti. Ah. Po kush ta din emnin tonë, s'ka nevojë emni ti ti je. Ti je shkëlqyshme në gjithë jehonën. Faleminderit shumë. Puna e frigës. Po. Hajde. Po më duket që ti je trem, s'fiksohesh për asgjë. Kallzova, kom pas pak do farë dhimë, brije, sen, jam çu, Po, kom bre. gu. O i zhgrip, mos u merakos. Jam knaq tash te ju. Ja, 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 jam zu, jam zu, kom thy një dy bri, ja, ma. Inshallah të kalon, E inshallah kom të lyp, e kalon. kom lyp. Po, Edhe, a din çka puna e frigës? hajde. Çka? Tutën e bon badihava, frigën badihava. Unë i tutna në botë, veç këtë botë, mos më korit, trigona mos po korit na dikon, a din? Ah, po. E këtë dyje, sa ma pak më korit ma mirë, a pa u korit, po më do s'kina me lonë. E, A s'mujna. pajtohesh ti? Po, nuk mujna, në, është vetë jeta e tillë, ti s'don, po njerëz për rreth, shoqënia për rreth, A? pa që ti mu korit pak se lojnë. Kështu që është problem. E, vallaj, tash pak, kur s'ki qef e sen badihava dhe dikush më munu, po jo, jo. Aq që s'koritet në botë e sen, as familja, as prind, se kanë tradita, as kulturas, nuk koritet, nuk koritet. E vërtet, qysh jemi E, shëndet një, tash? një Po. këngë të mirë, Okej. nuset më të mira shqiptare, lexova e ndëgjova në Dukagjin, po që aty ndoket që ajo këngë, nisnja me nuset më të mirat janë nuset shqiptare. Po kush e kënon? Kush e kënon a thu këtë këngë? Edhe që në ditën me qatë këngë. Kush e kënon këtë këngë, a mos din? Po pe kënojshin, mëre pe kënojshin plot këngë sa dush. Hajde, u bo, u bo. E në kas për Gjogjin. Faleminderit Osmani shumë. Meraj po e kënoj ka nuset Gjithkush shqiptare. Media Dukagjini para juve që aty e kënun. Ah, na s'e kena një tash te, Hajde, media kaloni tjera. bukur, e. Hajde, Gjogji. Mos pe teproj ka njerë unë se... Asnjëherë, Jo, bre, asnjëherë. Je i mirë së ardhur gjithmonë, çdo të mirë, shnet. Përshëndesim. Inshallah i kalojnë Gjogjit brinat, tha vetë e kom lyp.